rikthyer përsëri në studio. Unë dhe Joy kemi vendosur që sot të diskutojmë pak për dietat edhe për mënyrën. Na intereson. Po, mënyrën se si do ushqehemi në verë, sepse ne të dy në fakt na intereson shumë. Ne i kishim premtuar njëri tjetrit bashkë me Almën, por Alma sikur doli nga grupi sepse filloi vrapin, ndërsa ne të dy jemi pak mbrapa me këto premtime, kështu që do të na ndihmojë në këto momente edhe nutricionistja që kemi në Skype, zonja Enkeleda Ferëllari. Mirëmëngjes e dashur. Mirëmëngjes. Enkeleda, me ndryshimin e temperaturave, kam përshtypjen që të gjithë duhet fillojmë edhe të mendojmë për një mënyrë tjetër të ushqyerjes. Cilat janë ato këshilla që ju jepni zakonisht gjatë fillimit të sezonit veror? Si duhet të ndryshuar regjimi ditor? Tash, së pari ne jemi në prag dhe gjatë sezonit. Tash, një pjesë kanë filluar sezonin, një pjesë presin akoma ta fillojnë që ta marrin pushimet e verës, që siguri, në këtë periudhë zakonisht të gjithë mundohen angazhohen për ato dy javshin apo një javshin e plazhit që do të zhvishen në plazh normalisht, kështu që dhe fillojnë ato eksperimentet e dietave, të ushqimit për të rënë, për të hequr, për të korrigjuar defektet, që shpesh herë bëjnë dhe gabime normalisht. Jemi në një ambient ku jemi të bombarduar nga informacioni, qoftë nga rrjetet sociale, qoftë nga televizioni, mënyra të ndryshme trajtimi për të rënë nga pesha, nga më ekstremet, nga më të gabuarat, që bien pre normalisht për shkak të nevojës tonë dhe dëshirës madhe për të qenë bukur në plazh. Dhe harrojmë që çfarë shkaktojmë apo çfarë dëmësh i sjellim trupit dhe organizmit. Se vërtet mund të heqim 3-4 kilo të shpejta, por për sa kohë i mbajmë ato kilo që heqim dhe çfarë ne kemi shkaktuar trupit, sepse organizmi jonë përbëhet nga të njëjtët përbërës ushqyes që janë dhe ushqimet. Kështu që në asnjë mënyrë nuk mund të plotësoj nevojat e veta ditore për përbërës të ndryshëm makro dhe mikro ushqyes nëse ne i eliminojmë ushqimet, që një nga mënyrat më të shpejta të rënies nga pesha që përdorin apo që trumbetohen si marketing, janë këto eliminimi grupeve të ushqimeve, karbohidratet, ngrënia vetëm e proteinave, apo nuk i di tash terrorirat e këtyre lëngjeve të dizintoksikuese që të ndihmojnë për të rënë nga pesha, që janë të gjitha një lloj mënyre për t'i gënyer njerëzit dhe për t'i dëmtuar njëkohësisht. Pra duken efektive në plan të parë. Duken efektive sepse ke një ndryshim regjimi normalisht. Nëse pi vetëm lëngje, ke mbushur stomakun me lëngje, ke ngrënë më pak. Por çfarë ke marr, çfarë ke ngrënë më pak. Ndërkohë që gjithmonë ne rekomandojmë një ushqim të ekuilibruar i cili nuk ka stin, që do thotë në çdo stin ne duhet të ushqehemi njësoj shëndetshëm me të njëjtin regjim ushqimi. Ajo që duhet të jetë dominante ke çdo stin duhet të jenë përbërësit apo ushqimet e stinës. Frutat dhe zëvatet e stinës duhet të jenë pjesë e regjimit ton ditor apo mujor apo në çdo stin. Në stinën e verës pastaj është shumë e rëndësishme pjesa e hidratimit. Jemi në kushte atmosferike të temperaturave të larta që organizmi humbet lëngje, qoftë nëpërmjet frymarrjes, qoftë nëpërmjet djersitjes, qoftë nëpërmjet poreve të lëkurës, kështu që përveç funksioneve të tjera normale humbet lëngje edhe nga kushtet e ambientit. Duke qenë në këto kushte ka nevojë për hidratim. Hidratimin të cilin e sigurojmë jo vetëm nëpërmjet ujit, që të konsumojmë sasiqet e ujit që ne do humbasim, të zëvendësojmë ato që humbasim gjatë ditës, por një burim i mirë të hidratimit është janë edhe ushqimet, sepse një pjesë të mirë të hidratimit e sigurojmë dhe nga ushqimi. Frutat dhe zarzavatet janë hidratuar shumë të mirë, zarzavatet, sidomos zarzavatet e freska, çdo zarzavat ka në përbërjen e tyre edhe rreth 80% e kanë ujë, kështu që duke qenë një përbërje 80% ujë, ne kemi siguruar një sasi ujë për organizmin, edhe nëse kemi pirë më pak ujë. Por jo vetëm për hidratimin, janë të pasura me antioksidant, kanë krypa minerale, vitamina, të cilat gjatë verës kemi tendencë me djersitjen t'i humbasim, humbasim një sort të krypa minerale edhe me djersitjen, që që janë dhe një zëvëndësues shumë i mirë dhe i krypa minerale. Kanë antioksidant që janë shumë të rëndësishme dhe gjatë verës, qoftë edhe gjatë dimrit sigurisht, por që ne duhet kemi një larmishmëri frutash dhe zëvatesh. Dhe të gjitha ushqimet e të gjitha grupeve të ushqimet, mos bëjmë gabimet të eliminojmë ushqime për të rënë nga pesha. Është shumë e thjeshtë ndryshim regjimi i cili na siguron një rënje të mirë, por edhe të shëndetshme. Që do thotë, vakët të shpesha dhe të vogla dhe ngrënje të gjitha grupeve të ushqimeve, por duke kontrolluar sasitë dhe duke kontrolluar kaloritë.
Enkelida, në fakt, ka patur një shumë dhe shmëri dieta që ka ndalë ndër vite, ne kemi gjuar për dietën keto, kemi dietën mesdetare, para shumë vite është ka qenë edhe dieta Duram në Mosgaboj, që Dukan, e mbaj mund sepse kishte shumë personaje VIP që në fakt e bonin vetë dhe e sugjeronin. Dhe nga gjitha këto gjëra që ti the deri në këto momente, nuk është se e sugjeron klientëve që vinë edhe të kërkojnë ndihmë, apo jo? Nuk është se janë efektive. Atëherë, sepse kemi dëgjuar shumë, kemi bombarduar më shumë me efektet e rënjes nga pesha, të gjithë këtyre dietave ketogjenike, apo të gjithë dietave, apo dhe Dunkanin, por kemi harruar që kam pasur, kemi harrojmë të theksojmë edhe rastet e fataliteteve që kanë ardhur prej tyre, për këtyre lloj dietash. Nga Dunkani kemi pasur deri rasti humbje jete, dhe për këto Dunkani, që është një lloj diete ketogjenike, baza e dietës Dunkan ka qenë dieta ketogjenike. Dhe ka pasur dhe procese të ndryshme penale normalisht në Francë Dunkani. Domethënë, është një dietë që proklamohet e rënë nga pesha, për të rënë nga pesha, por nuk shpeshherë nuk përmenden fatalitetet apo efektet negative që këto trajtor regjime ushqimore sjellin. Dieta ketogjenike që në bazë të saj ka sasinë e madhe të proteinave. Që do thot, në një sasi mbi nevoja ditore të proteinave, që në gjerapim trupit, e ngarkon trupin me ketone. Ketonet janë të gjitha mbetjet që prodhohen nga shpërbërja apo nga djegja e proteinave në organizëm. Dhe duke ngarkuar trupin me ketone, rrisin punën e veshkave për t'i pastruar. Dhe juve besoj keni dëgjuar që shpesher dietat ketogjenike apo dhe Dunkani rekomandohen të shoqërohen me sasi të madhe ujë. Pikërisht për këtë arsye, për të pastruar ato ketonet që ngarkohet organizmi. Duke ngarkuar shumë trupin e ketonet, duke shtuar sasinë e ujit mbi nevojat ditore për të marrë, ngarkojmë shumë punën e veshkave dhe dëmtojmë veshkat. Kjo është një nga efektet anësore që është më, po paditur pastaj se çfarë sjell të tjera në një efekt në një kohë pa gjatë. Duke eliminuar karbohidratet, se baza e Dunkanit kjo është eliminimi i karbohidrateve në të gjitha format, pra qoftë edhe të drithrave, qoftë edhe të sheqerit, të frutave, i kemi munguar organizmin, i kemi lënë mangut nga me përbërësin kryesor energjetik. Karbohidratet janë burimi kryesor i energjisë organizmit. Përveç proteinave, karbohidrateve që kanë, përveç vitaminave që kanë, apo pikave minerale që janë të pasur të gjitha drithrat, apo dhe fibrave që kanë. Kështu që për bazën e kanë sheqerin. Sheqeri është ushqimi kryesor i trurit. Kështu që në momentin që organizmi nuk e merr nga ushqimi sheqerin, duke eliminuar karbohidratet apo të gjitha formave, do ta prodhoj atë vet, do deformoj rrugët metabolike, pra reaksionet, një sër reaksione shkimike që vet organizmi i metabolizmi i bën, do t'i deformoj, do t'i kthej në anë të kundër në mënyrë të prodhoj sheqerin duke shpërbër muskulin, pra duke shpërbër proteinat që ka marrë me shumicë. Kjo efekti kryesor thash është prodhimi i mesasi i ketoneve, por dhe një deformim i cili duket sikur sjell rënje nga pesha, patjetër, por ajo që humbasim nuk është mbyllimi i fill. Fillimisht për të formuar, për të furnizuar trupin me energji, pra për të zëvendësuar karbohidratet që ne kemi mangut, do filloj të haj proteinat ato që ka më të disponueshme organizmi. Kështu që po aplikimi për një kohë të shkurtër mund të jetë efektiv ose i padëmshëm? Sigurisht që dëmet varen nga kozgjatja e dietës, por efektiviteti absolutisht jo. Ajo që unë po mundohem të shpjegoja ishte që rënjen që sigurojmë është një rënje muskuli, e cila në momentin që ne e ndërpresim të regjim të gabuar, ta themi, i rimarrim përsëri kilat dhe kthejmë në regjimet e mëparshme, i rimarrim përsëri kilat që i kemi humbur, sepse është muskuli ai që bie. Nuk edhe vjami është i vështirë që të ngacmohet. Kështu që kemi hequr një sasi kilesh për pak kohë, që të cilat i marrim shumë shpejt, më shpejt se sa kohë që i heqim. Që efekt nuk e di
që në bazë të qëllimit që ka gjithë secili, nëse dikush do të heqë kilet, pavarësisht se çfarë kilesh heq, atëherë është okay, në kushte që duam të bijem shëndetshëm, mos kemi probleme, të kemi një rënje të qëndrueshme, që të qëndrueshme edhe në kohë, unë nuk i rekomandoj normalisht. E mira do të ishte, e mira, ajo që neve kemi qëllimi i një trajtimi me një ushqim të shëndetshëm, të ekuilibruar, nuk është thjesht vetëm rënja nga pesha. Por dhe mbajtja e peshës që kemi hequr është një lloj edukimi me një mënyrë të ngrëni, duke ngrënë një farë periudhe apo një farë kohe me një stil të rregullt të ngrëni, vakte të rregullta, të orareve, vakte të shpeshta dhe të vogla, ne dhe mësojmë organizmi jo mëson një regjim të shëndetshëm. Mëson orare që në momentet që nuk ke mundësi të mundësh mundësinë që të sigurosh vaktin e tregës, pa e neglizhuar atë. Mësojmë rregullsinë e vakteve që pa ka përcyer vakte, apo dhe vaktet e vogla. Në fillon mësohet stomaku dhe syri me sasinë të ngrënë, që kjo është shumë e rëndësishme, kjo është baza. Një pyetje. Na mësohet shija me një lloj të ngrëni me pak yndyrë, që dhe kjo është shumë e rëndësishme, me yndyrnat bimore që duhet të jenë dominuese në dietën tonë ditore. Kështu që është dhe edukimi është kryesorja dhe pastaj është rënja nga pesha. Një pyetje që shkon dhe me verën, sigurisht që tani konsumohet më shumë pijet me sheqer, birrat, pijet alkolike, por dhe akullore. Ta ka një normë se sa duhen konsumuar këto, për shembull, sa akullore në javë ose në muaj, nëse mund ta bëjmë pak më të prekshme edhe për shija, ajo është individuale, sepse jo çdo njeri ka nevojë për të njëjtat sasi kalorish apo për të njëjtën sasi ushqimi. Megjithatë, unë do të thoja që pijet me sheqer dhe me gaz duhet të jenë absolutisht pjesë e eliminuar nga ushqimi, nga menuja jonë. Na furnizojmë vetëm me sheqer, me ato ngjyrues, ato aromatizues që kanë të shtuar. Po versionet pa sheqer ka paraqitim. Edhe versioni pa sheqer nuk është në një version. Zgjidhja më e mirë do të ishte një lëng frutash e shtryllur i freskët. Por që kujdes, lëngu frutave i freskët nuk duhet të zëvendësoj frutin. Domethënë nuk duhet të jetë pjesë e ushqimit duke zëvendësuar sasinë e frutave në ditë. Mund të jetë kjo e herpashershme. Uji është një element shumë i mirë, qoftë edhe uji i aromatizuar me copa frutash, me copa zarzavatesh, që është një hidratues shumë i mirë dhe për të marrë dhe pak shije. Pastaj për këtë alkoolit, pastaj gjithmonë në çdo stin duhet jemi të kujdesshëm me sasinë e alkoolit që konsumojmë. Sidomos gjatë verës tentojmë të konsumojmë sasi më të mëdha birre, sepse na duket sikur na freskon. Por të dehidraton, ç'është e vërtetë. Në fakt alkooli është ka efekt dehidratues, që i shtuar temperaturave duhet të kompensojmë sasi të mëdha ujë. Kjo nuk do të thotë që neve nuk duhet të bëjmë jetë sociale, duhet të eliminojmë alkoolin, duhet të eliminojmë të gjitha. Duhet të korporuajmë masën e konsumit dhe mos e kemi, mos abuzojmë me sasitë e konsumit të këtyre. Enkelida, një tjetër... Në akulloria, më falë se në apo akulloren. Në akulloria është freskues shumë i mirë i verës dhe është shumë herë më i rekomandushëm se sa freskues, pijet freskuese me sheqer dhe me gaz. Por, si gjithmonë, në bazë të vetë kontrolit duhet kemi masën. Masa është ajo që neve duhet në orientojnë në çdo zgjedhje ushqimore që bëjmë. Enkeleda, mendoj që një tjetër problem i prekshëm kur bëhet fjalë për ushqimin në verë është edhe fakti se shumë persona thonë që kanë humbur oreksin. Pra është ky kapërcim i vakteve që ti përmende edhe pak më parë. Çfarë ndodh me këta persona? Është normale dhe çfarë impakti negativ ka edhe në shëndetin tonë? Se besoj se të paktën një herë kemi thënë të gjithë. Shiko, stina e verës, vetë stina e verës është një stinë në temperaturat e larta, në induktojmë për të ngrënë, apo dëshirën për të ngrënë ushqime më pak kalorike, nuk është njësoj si dimri. Dhe është normale që të kemi dhe më pak oreks, pra për të ngrënë. Dhe në duham ushqime më të lehta, në një të ngarkura me yndyrna, gjithmona në shiojnë më shumë të salatrët e zarzavateve, se sa një pjatë mishi e rënduar, apo në shiojnë më shumë peshku. Nuk është anormale që të kemi një nevoj më të vogël për të ngrënë gjatë verës. Por edhe për faktin sepse gjatë verës organizmi nuk kryen atë procesin e termogjenezës. Në gjatë periudhës së dimrit,
organizmi djek më shumë energji për të ruajtur temperaturën e trupit, sepse temperaturat e jashtme të ambientit janë të ulta dhe për të arritur, për të ruajtur temperaturën e trupit, për të përshtatur me temperaturat e ambientit, organizmi harxhon energji, kështu që duke harxhuar energji ka nevojë edhe për më shumë kalori dhe më shumë ushqim dhe ushqime kalorike. Ndërkohë që në verë jemi më të mbrojtur nga kjo dhe kemi nevojë për më pak ushqim, që kjo nuk është fatalitet. Por kujdes, sepse gjysmën e verës pastaj se jo domosdoshmërisht të gjithë njerëzit humbasin peshë nga gjestunia e verës, edhe nëse han më pak. Sepse këta e kompensojnë pastaj me këto gjërat e tjera që na duket sikur na dehidratojnë, sikur na hidratojnë, sikur na japin më shumë, na freskojnë, pikërisht të pirë, lëndjet freskuese, qoftë edhe lëndjet e frutave, qoftë edhe akulloret, qoftë ëmbëlsira të ndryshme të freskëta, që ham pak ushqim, por konsumojmë ham më shumë nga këto, apo birrat, të cilat na japin kalori boshe dhe prap nuk kemi të ruajtur apo të imunizuar nga mbajtja nga ruajtja nga marrja e kileve. Angela, dhe një pyetje të fundit nga ana ime të paktën, sa i përket teknikës fasting, që është një teknikë për metabolizmin, më shumë se sa një dietë, është e sugjerueshme? Tashi këto janë të gjitha ato, se kemi shumë teorira, kemi shumë teknika të rënës nga pesha. Këto janë të gjitha ato që pikërisht janë grupin atyre që janë pjesë marketingu, sepse dieta është bërë dhe rënja nga pesha është bërë një formë marketingu, është bërë një mënyrë për të siguruar sa më shumë klikime. Të gjitha këto mrekullit, asgjë nuk bën mrekulli. Metabolizmi nuk e nxisim as me fasting, as me duke hequr apo duke shtuar ushqime të ndryshme. Metabolizmin e ulim apo e ngrejmë nëse neve rrisim aktivitetin fizik. Bazat e një metabolizmi janë pikërisht ajo energji që harxhojmë me energji që neve marrim. Kjo është ajo balanca apo disbalanca e energjive. Dhe nëse ne shtojmë aktivitetin fizik, ose nëse ne bëjmë një aktivitet fizik të rregullt, që është duhet janë një binom, ushqimi shëndetshëm, aktiviteti fizik. Kjo është mënyra për të rritur metabolizmin dhe për të ruajtur problemet e peshës edhe të shëndetit. E dashur, edhe një pyetje të fundit nga ana ime, ndoshta do t'rregojmë pak egoiste, por është një problematikë që është tek vetja, por shpesh edhe me persona të tjerë që flas, fakti që nuk na pihet ujë. Pra nuk jemi nga ata persona që mund të pijmë ujë gjatë gjithë ditës. Kemi një zgjidhje për këtë gjë, mund ta zëvendësojmë me gjëra të tjera, për shembull çaj i ftohtë, apo nuk do të arrijmë asnjëherë atë idealin që është të pish diku te 6 deri në 8 gota ujë në ditë. Nuk është egoizëm, në fakt Bles është madje është mirë sepse ti përfaqëson një grup të audiencës apo të njerëzve që e kanë të njëjtin problem me ty. Ka njerëz që kanë vështirësi për të pirë ujin, që duan nuk ndjen shijen apo nuk ndjen etjen. Nuk do të ishte zgjidhja duke shkuar tek lëngjet me shije, lëngjet me sheqer apo me gaz apo me aroma të ndryshme. Unë e thash pak më parë, zgjidhja nëse ne duam të ndjem shijen ujit, mund të shtojmë copa frutash, copa terzavatesh, ta bëjmë një miks me fruta dhe me terzavate, në mënyrë që t'japim shije dhe aroma ujit, dhe jemi më mirë, nuk do të kemi sigurisht aq të ëmbël sa ai pijet e tjera. Pijet e tjera, por që kemi shumë të shëndetshëm dhe duhet të edukojmë shijen që mos kërkojmë shijen e fortë, të ëmbël apo të kripur apo. Kështu që zëvendësuesi në këtë rast do të jetë një ujë me i bërë me aromatizues natyral, le të themi. Copat e frutave janë aroma natyrale dhe sheqeri natyral që neve i shtojmë ujit për të pirë. Okej, okay, e shënova këshillën okay, tënde, besoj se i kemi ndihmuar edhe shikuesit. Faleminderit shumë për bisedën. Të falenderojmë. Faleminderit dhe juve, punë të mbarë. Mirë miq, do të ecim më tej, do të ndjekim përmbledhjen në lajmet 120 sekonda.